Të ndëruar të rishikues, mirë mbrëma, është kënaqësi të rikthehemi sërish me emisionin Dyra në ekranin e televizionit Adrianet, ashtu si që bëjmë gjithmonë në fakt, duke sjellë personazhe të ndryshme, profile njerëzish të cilët kanë kontribuar në fusha të caktuara të jetës, të artit, kulturës, të sportit, të arsimit, të inxhinierisë, të mjekësisë dhe jo vetëm në shumë fusha të tjera. Ashtu do të bëjmë edhe mbrëmjen e sotme, do të flasim për një personazh i cili ka një jehon në fakt shumë të madhe pavarësisht se pak flitet për të. Ai quhet Abdullah Tafa. Fatkeqësisht është ndarë nga jeta më një korrik të këtij viti dhe do të flasim në lidhje me historinë e jetës së tij dhe të veprave të tij. Abdullah Tafa ka qenë një shkrimtar, një studiues, një eseist, një historian, një njohës i mirë i kulturës gjeneraliste. Ndaj për të folur për të, në studio kemi të ftuar zotin Halit Shamata, shkrimtar, gjithashtu edhe mik i Abdullahit. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur, zotë Halit. Faleminderit për ftesën. Kënaqësit ju kemi në studio. I pranishëm me në studio për të zhvilluar këtë bisedë është edhe i biri Abdullahit, Andet Tafa. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur, Andet. Mirëmbrëma. Kënaqësit ju kemi në studio. Gjithashtu edhe miku i ngushtit të tij tjetër, Shkëlqi Meçaj, piktor i mirënjohur. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma. Kënaqësit ju kemi në studio. Është në fakt në traditën e emisionit tonë që për t'u njohur pak me personazhin, ne të bëjmë një kronologji pak a shumë të jetës. Ati, kush ishte Abdullah Tafa? Atëherë, me qenë se keni një traditë goxhat mien, do t'a thuj pak sa traditë. Pa tjetër. Filimisht, në që se më lejoni. Ne jemi tu në një homash. Do të dojë që homashi në këtë studio televizive, në këtë biset, midis nesh, të mos ishte një homash post-mortem. Do doja të ishte fillimi i debatit gjallë. Që Abdullah Tafa la jo vetëm në rajonin e Kavajës, jo vetëm në rajonet të ndryshme të Shqipërisë, jo vetëm në planin kombëtar edhe atë evropian. Do doja që bashkë me djalin Andetin që përpijem mos e kthej se më duket se ku kam Abdullahin këtu, erën, hijen, të nisim një debat gjallë për njeriu që shkëlqen me praninë e tij midis miqve, shokve, atyre që kanë dashur, atyre që kanë lexuar e që janë një numër i konsiderueshëm brenda dhe jashtë. E dyta, për fatin tim të mirë dhe të keq, është hera e parë që në një komunikim publik marr pjesë në një homazh të kësaj natyre. Para 4 muajsh, vëllai i tij në xhati më njoftoi në telefon, më tha, Abdullah s'është më. Kjo është vetëm fjalë që di unë e që lidhet me vdekjen e tij. Por, në një farë mënyre, ne miqve, shokve, njerëzve që e duan, më thënë, artin e ti, një pjesë e jona ka vdekur, bashkë me të. Ta themi realisht. Por një pjesë e Abdullahit është fizikisht e gjallë, jo në të familjarët, po të ne që kemi zërin, kemi kujtimet, kemi letrat, kemi gjithçka që mund kesh që njëri tjetë i përshfaqur me gjithë gjallesën e tij, me gjithë vitalitetin e tij, siç ishte. Abdullah Tafa vjen me një familje qytetare Kavajase, e cila ka një kontribut të radhës parë, jo vetëm Kavaj, po edhe më gjërë, si familje, për kontributin në fushën e sportit. Babai i Abdullahit, Shigjuri Tafa ose Qyshner Jagu, ka qenë një ndër sportistët e shquar besës në vitet 50. Abdullahi, Nexhati, Gzimi, pra është një familje me kontribut në kulturën shqiptare, po rasti Abdullahit për më gjërë, për më tepër. Ai ka mbaruar shkollën e mesme pedagogjike në Elbasan. Me rezultate të shkëlqyera, ku pati kontakt me një nga trevat kulturore, arsimore, arkeologjike, siç është Elbasani, dhe nga Elbasani ka ardhur njëri me dije universitare. Ka punuar disa kohë në fshatrat e Kavajës, si mësues fillore.
un kam pas rast të shkoj në mjekor mësimi, domethënë. Nuk është e njëjta gjë siç ka bërë me në akademinë, le të themi europiane, ëh, i njëjti stil, e njëjta mënyrë. Ka punuar disa kohë, po Abdullahi kishte mendonte që i kanë gjumë mangët. Ka arsimin, sepse si mas ti arsimi të jep sistemin. Sa do që të marrësh në mënyrë autodidakte, arsimi të jep sistemin. Dhe mendoj, në një, si tush, kom, në palin me një mirë kuptim dhe familjare, dhe përshka kushte familjare ekonomike, dhe më thëmë, te edhe vështira, mendoj që të ndjek në universitetin. A ishte pak më i madh se unë, por rastje soli, që në bas disa vitesh, po them, mas 6 vitesh njoftjen ka vaj, të dy, me një shtator të vitit 1973, kemi gjetur një tren, dhe kemi shkuar Tiranë, kemi bërë studime. Abdullahi u shqua me herë në rrethet letrare, studentore, po dhe Tiranës, dhe mas pak kohësh, ai ka qenë zëvendës kryedaktor i gazetës Studenti, i dha asaj gazete, pamjen një gazete, moderne, pamjen një gazete e cila kultivonte, po them, promovonte njerëz talentuar, edhe po them që niveli i saj si gazetë kulturore, akoma, po të marrësh numra, akoma dhe sot, është i paritshëm. Numrat, këto okeljat, rubrikat, ai punon të vetë, më thëmë. Kemë mbaruar studimet në vitin 77, dhe për mjaftë koincidenca të rastishme, të dy, jemi caktuar në rrethin e Tropojës. Në një nga zonat më thella të Tropojës, është Shkallina Liga e Mërturit, e cila vetëm në vitin 2012, ka një rrugë që shkon atje. Që është ndërtuar në këto vitet e fundit, e themi... 2012, ka një rrugë që shkon atje, unë kam qenë. Ishte një nga zonat më thella primitive. Ishte një përpjekje e madhe për mbjetesë, sepse i vetmi mjet që i përdoresh për shkuar ishte këmbët. Pra mjeti më i thjesht i komunikimit njerëzor që është vetë njeriu. Unë me të ndrejtën kam pa të Abdullahi në rrethana vështira, kam pa një njeri me kuraje shumë madhe, me guxim shumë madh. I pafyshëm, e çuditshme. Pastaj kur vinte në fushë bësh i qetë, bësh pak sa melankolik, i ndjeshëm. Po unë kam parë Abdullahi në Tropoj ku askush nuk mund ta imagjinonte se si mund të mbijetoje. Natyrisht kemi pas mbështetjen e njerëzve të mirë, e figurave të rëndësishme të kulturës, siç janë Viktor Nazmi Hoxha, poeti Ndos Papleka, dhe studiusi njëkohësisht, e tjerë, s'po të dy janë më të rëndësishme. Pastaj, Abdullahi nga viti 79 kujtoj që është fejuar me Sadie Ferizën, dhe në vitin 80 është këtyr në Kavaj. Unë jam këtyr një vit më vonë. Ka qëndruar një vit pa punë, a i imagjinon. Edhe më në fund, dikush interesuar në një vatër kulture në pjesën e Helmasit, që është në pjesën veriore të Kavajës, kufimit të Tiranës, ka punuar shumë vite, deri në vitin 90, kur bashkë me familjen, iku nga Shqipëria. Iku sepse ishte koha ikjeve, po iku dhe për jashtë tjetër madhore. Sepse kishte rënë në kontakte, në lidhje, me mjeshtrin e madh Ibrahim Kodra. Piktorin e shquar. Piktorin e shquar, Ibrahim Kodra. Ka marrë kontakte, rezultati i kësaj njoftje është libri Kodra një univers, i cili është një intervist. Po në fakt, e vërtet e libri të është, sigur se çdo libri tjetër është një auto-intervist. Ka marrë ide dhe Kodrës dhe ka bërë. Unë me kam takuar Kodrën vitë më vonë në një takim, kafe, diku në zonën bregdetarit Kavajës dhe vazhdimisht thoshte profesor Tafa, profesor Tafa, në mënyrën më të natyrshme. Pas kësaj, pas disa viteve në Zvicër, në Zyri, apo jo, kryesisht në Zyri, në vitin 93 shtyrën Kavaj dhe ka punuar si drejtor i muzeut etnografik deri sa dolën pension para 2 vitesh. I dha pamje atij muzeu, ishte një muzealist i përsosur, e ngriti nivele kombëtare. Kjo është pak a shumë kronologjia, nuk e di, do të thonë, mund të jetë një detaj i parëndësishëm e jetës
Abdullah Tafës. Po. Po. Ndërkohë, zoti i shkëlqim, ju si e keni njohur Abdullahin? Tani ndryshe nga të ftuarit, unë kam ndërtuar raporte pasa të veçanta. Rastësia nëpërmjet miqve tanë përbashkët në bëri që të takoheshim. Dhe që në kontaktin e parë, Abdullahi më befasoj me faktin që më tha ne bashkë do të bashkëpunojmë. Dhe unë nuk asë njifja, nuk e dija se ç'ishte. Dhe të thot dikush që s'nje dhe që s'ka si kontakt, që do të bashkëpunojmë më të ronditi dhe në një farë mënyre fillova të kuptoj se me ke kisha të bëja duke pyetur apo duke marrë kontakte nga miqtë e mi të cilët e njihnin. Dhe që para më shumë se 5 vjetësh, kontakte me Dullin, si që thrisim të gjithë në miqtë e ti, u shtuam dhe në nivellet e tila sa bashkëpunimi jonë mori një përmas që ndryshe i e qonte një model i ri i bashkëpunimit midis kritikut dhe studiuesit dhe artistit. Unë ruaj kujtimet më të mira, më të shkëlqyera në marrëdhëniet me të. Jam shumë mirënjohës aty personazhi, aty personaliteti, asaj figure të madhe kombëtare që në njërën prej medjave apo si mund ta them në faqet online të gazetave pas humbjes së jetës Abdullahit, dikush kishte shkruar që u nda nga jeta njëri prej personaliteteve më të mëdhaja të letërsisë kombëtare. Dhe kjo gjë më bëri që të them që vërtet Abdullah Tafa, prajsa unë e njoha, përfaqësonte jo vetëm letërsinë, artet pamore, por dhe një diagram të gjerë njohurish dhe dijesh, të cilat ai i ka lënë të shkruajtura në ndërshkrimet e veta, por edhe në komunikimet që kishe midis artistëve, intelektualve dhe njerëzve të ndryshëm që a i pati mundësi ti takonte apo të komunikonte me ta. Pa, pa. Ndërkohë, Antet, si djali i Abdullahit, marrëdhënia atë birë dihet ngushtësisht se si mund të shkojë përgjatë viteve të jetës. Në një specifik të veçantë në këtë marrëdhënie që keni pasur, çfarë mund të veçojmë? Marrëdhënia midis meja dhe babit ka qenë një marrëdhënie gjithmonë tepër veçantë. Babi asnjëherë se sa tha Zot Abdullahi, asnjëherë nuk e kishte në dëshirë të tij që të sillej autodidakt ose siç e kanë shumë prindër që marrëdhënia atë birë do të jetë e ndryshme, po ai ishte më shumë një mik se sa një babat, pa, unë pak në majsa po shikoj një babat e pikë shqiptar. Pa. Ne kemi pasur një shoqëri shumë të ngushtë dhe ka qenë një marrëdhënie gjithmonë më shumë si një shok i ngushtë, si midis shokëve të ngushtë, se sa një marrëdhënie baba dhe birë. Pa. Madje edhe ndeshjet e futbollit gjithmonë shihnim, ndiqnim bashkë dhe po bëra 33 vjeç dhe nuk më mbaj mend të kem pa një ndeshje me shoqërin. Sepse me babin ishin gjithmonë shumë të veçanta. Të xhalitë dhe të shkëlqimi janë miq shumë të mirë, kanë qenë dhe do të jenë miq shumë të mirë të babit dhe e njohin atë nga ana profesionale. Por babai ka pasur shumë habitshme një dijeni shumë të madhe për në fusha të tjera që janë shumë të habitshme. Po. Siç mund të jetë edhe informatika, që unë jam informaticien dhe shpesh heru habise se si ai arrinte të logjikonte konceptet të tilla dhe mos të ke studuar kur informatik. Po. Ose për sporting që kishte një uri shumë. Ka qenë një njohës i gjithanshëm, pothuajse të gjitha fushave dhe aspekteve të dijes dhe të jetës po ashtu. Po, dhe më shumë se sa një baba ka qenë shoku im i ngushtë. Shumë e bukur, po. Zotjarit, kush është vepra që ka lënë pas Abdullah Tafa? Do të thëmë, kjo është pytje
që duhet bërë, po që nuk ka përgjigje kaq thjesht. Ka një vepër e cila është e botuar. Janë tre librat. E botuar jo nga Abdullah Tafa. Duhet dini që Abdullah Tafa kishte një problem, një ndrojtje, një... Hezitim, ndoshta? Jo, kishte një problem me botimi. Okay. A i shprehu që në vitin 75 nuk do të botoj më. Shumë veta dhe unë e kam marrë që sa ko që i se gëzëton liria, apo jo, se gëzëton shprehe lirë, idet e lira, konceptet lira, estetike, edhe kjo është gjë normale. Një pjesë e madhe autoresh kanë qëndruar deri në vitin 90. Abdullah ma ka njektuar këtë, edhe unë librin e parë kam botuar në vitin 90. Ma ka njektuar idenë që të mos botoj. Por unë them që çështja e mungesës lirë shprehjes ishte njëra gjë. Ishte për gjithë. Abdullah ka gjë të veçantë, më thënë. Ka jo të veçantë, ka një veçantësi. Po përdor fjalën e tij, veçantësi. Që mendonte që libri që botohet, mbetet, defektet e tij janë problematike. Vazhdimisht më thonte Mojsiu. Thonte Mojsiu ishte një aktor i madh i teatrit. Kur filloi të luajë kinema, e pa vetën keq, tha ky është Mojsiu, tha, zbën. Edhe hoqi dorë nga arti. Mendonte që vepra që linte qëndronte. Unë fakt kam qenë unë dhe pjesë e miqve kemi pasme në ndryshë. Botohet një vepër, ka probleme, po është një vepër, bën korrigjimet, edhe në farë mënyrë lehtësia është një cikël eksperimental me veten. Në fund fundit autori një vepër shkruan në tërsinë e veprave. E kishte një problem goxha të madh, ishte një për vepër botuara, domethënë ka ese ligjërime në radio, në Akademinë e Arteve, po sikur se Sokrati, që nuk i shkoj vepër e ti, po i tha me gojë, dhe për fat Platoni i mlodhi dhe botoi Sokratin, mendoj që Platoni më i mundshëm për dull tapën duhet jetë poeti Nazmiroli, i cili ka njofti më të vjetër dhe ka kështu. Një tillë jam unë, por Platoni në vërtet ndodhet në familjen e ndetit, ku janë librat, ku janë veprat, cilat duhen një punë kolosale. Veprat e Abdullah Tafës, libri Place de la Concorde, i cili ka 120 poezi nga vitet 60 deri nga vitet 90. Keni të bindur që unë jam dëshmitar që një pjesë e veprave, poezitë më të mira, shkojnë deri te viti 80. Nuk mund të botosh, po kjo është e vërtetë. Pastaj miqtë, shokët, ne gjithë bashku bëm të mundur botimin e këtij libri. Ky është një libër që tregon në thelb se kush është Abdullah Tafa. Tregon se kush është Abdullah, po jo thelbin e tij. Unë po e them haptas, do të thonë, ja kam thënë vetëm Abdullah, një takim që pas nga fundi i vitit 2014 me një mik tonin që është nga Kavaja e banon Durrës, me shumë zor e mori ai se nuk dilte për çamet. Abdullah nuk i mjafton dhe poezia. Ishte një dimension, kishte krijuar një dimension të madh, kishte krijuar një instalacion të madh, nuk i mjafton dhe poezia. Po e them që Abdullah nuk i mjafton dhe asë lëdësia. Qëndron dhe bita. Kështu që aji ka bërë studime, ka bërë kërkime në fusha, jashtë zakonisht të veçantat parrahura, sikurse, do të them, ishte njeriu i vetëm në Shqipëri, që njifte në mënyrën më të mirë të mundshme kodet, konceptet, manualet e poezisë moderne deri tash, e pikturës moderne deri tash, e diçka më shumë. Abdullah ishte një person që mendonte që thelbi i asaj që përbën njeriu, që janë është tingulli. Edhe libri Mustafa Kandjes është një libër që
lidhet me konceptin e tingullit si koncept i bazë i artit, i jetës, i po diu zëri njerëzor diçka e tillë. Pra un kam bindjen që ai kulturolog po edhe më shumë se kaq. Ai njeri që posedonte si askush tjetër deri tash nga njerëzit që kam njohur dhe nuk do të vinë i dytë. Aparaturën, impjantin e analizës si një vepre, si një pikturë metaparë, shkonte direkt në thelbin e saj, në mënyrën më të habitshme. Apo jo? Lexon një poezi e të jepte thelbin e saj. Kështu që nëse patmirje, ja? Shkëlqimin, falni. Tha që kur e takova për herë të parë u bë fasova, unë për herë të parë kam takuar 68-ën. Dhe çdo ditë, dhe çdo herë, derisa diq, kam mbetur i bë fasuar. Ky është problemi. Asnjëherë nuk thonë gjë ndonjë. Ne ishim gjithë aty, dinim gjuhët, kishim mundësina, ai gjente atë që duhesh. Po. E na sillte autor, pa njohur, pitor, është e çuditshme. Kështu që vepra e tij është një vepër që e kalon kufirin e jetës njerëzore dhe na mbet të gjithëve të botojmë veprat e papotuara. Dikush ka thënë që Blatafa është një gjeni pa vepra. Dikush e ka thënë. Po në gjatë Tafa ka thënë gjë, duke perifrazuar një varg të pikës veriu në librin Place de la Concorde. Atëherë thonin bashkë frëngjisht. Edhe në një faqe të frëngjisës ishte Mozhes, Place de la Concorde, sheshin mirë kuptimin. Këtu filloi poezia, këtu filloi libri. Thot, kurkund nuk ndesha në Abdullah Tafa. Po e thonë vitin 2002, kur ishte Abdullaj. Pra ishte, të ashtje shumë është tjerë. Të takosh, edhe unë natyrisht nuk kam as fje dyshimi, që mund takoj një jetën time i njeri të këti dimensioni, të kse për mase. Po themi fjallë, që janë fjallë rutina, nështë e duhet fjallë tjera, si miku im Abdullaj Tafa. Vështirë, pa mundë. Ndërko ka qenë një njohës, një kritik shumë i mirë i artit, zoti Shkëlqim. A frymëzon ta Abdullaj ndërko? Unë, që është e vërteta, e kam pasur mundësin të takoj Abdullajin këto vitet e fundit. Dhe pra i sa komunikimi jonë ka qenë jo shumë në largë komunikimet njëri nga tjetëri, por në përmjet asaj që komunikonim, kuptoja shumë mirë se çfarë rrugë dhe që punë të madhe kjo njeri e zakonshëm kishte investuar jo në një apo dy artist, por në shumë prej tyre, jo vetëm shqiptar, por dhe të huaj, jo vetëm në fushën e artit pamor, por dhe në fushat e tjera, dhe për mua, unë e njifja shumë pak, e njoha shumë, jo për kohën, por mënyrën se si komunikonim së bashku, unë mendoj se komunikimi jonë kishtë të bënde me gjatësin e valve. Në njerëzit jemi të çuditshëm që mund të takojmë një njeri rastësisht dhe shumë për pak minuta mund të themi po, ne u kuptuam, u kënaqëm si kur kishim një jetë tërë, e njifeshim. Një jetë e gjëndë ndodhe me Abdullaj Tafën, në raport me mua, sepse valët tona të komunikimit ishim në të njëjtën linjë. Po. Dhe komunikimi herpasershëm nuk ishte thjesht vetëm në fushën e artit, si një studiues, apo si një kritik i rangut botëror, sepse pak veta e njohën nga afër Abdullaj Tafën, a i kishe për masat botërore, a i ishte njëriu që lundronte në rrjetet artistike dhe kulturore, jo vetëm të Evropës, po dhe të Amerikës, ka qenë prezent në shumë prej evenimenteve ndërkombëtare që zhvilloheshin për artin modern në Amerikë. Unë kam pasur mundësin të komunikoj me të rreth këtyre ngjarjeve, sepse ai më frymëzonte nëpërmjet ideve të reja dhe më jepte kurajo kur shikonte se çfarë produkti unë sill janë. Jam shumë i lumtur dhe ndjem me fat që ky njeri i madh ndikoj të krimta e ime
dhe më gjeti në një mosh vitale, sepse besoj se jam në kulmet e mia, ose jam duke u ngritur, dhe kalën gjurmët e veta të fuqishme. Ai më formësoi si artist, jo thjesht me idet, apo jo thjesht me inkurajimin, por më formësoi në parametrat e një artisti evropian, sepse ai dinte shumë mirë se si të ndërtonte një figurë artistike, të ndërtonte një artist, njifte kodet dhe mënyrën dhe në bashkëpunim të madh me të, por edhe me Andetin që e kemi këtu, por edhe me Sadien, edhe me Aikunun që janë vërtet një familje e nivelit të lartë, për mua janë elitarë si familje dhe jam mirënjohës dhe të e theme publikisht këtu, sepse më krijuan mundësin dhe i krijuan lehtësin Abdullajt të komunikonin së bashku. Abdullah Tafa ka ndikuar tek disa prej etapave zhvillimore të krijimtarisë. Njëra prej tyre ka qenë ndërtimi një faqe interneti i përmasave shumë të admirueshme, e cila është përkthyer në tre gjuhë huaja, dhe është një mënyrë e veçantë për një artist në Shqipëri, por jo vetëm. Këtë mund të apohoj dhe Andeti, që është ai që është marrë me dizenjimin e faqes internetit, por tjetra që besoj është njëra prej atyre thesareve që për mua nuk ka për të shlyer, është përgatitja e librit album Picta Poeticus, të cilën Abdullaj e emërtoi dhe e pagëzoi, kur ai bëri rolin e drejtuesit artistik, ku përzgjodhi, seleksionoi, koordinoi të gjitha proceset, dhe që sot un kam një pasaport ndërkombëtare e cila është produkt i këtij njeriu të madh. Por nuk mbaroj me kaq, sepse un thashë vitet e fundit kanë qenë bashkëpunim shumë intensiv. Ai ndoshta gjetet tek unë një njerëz i cili nuk priste komandën e dytë, e kishte marrë njërë të parën dhe vazhdonte me ritëm, dhe ne së bashku kemi formësuar një aktivitet që zhvilluar në Tiranë në 2012-ën, që kishte bënd me një jubileum tim, 20 vjetë në prezantime kombëtare dhe ndërkombëtare, dhe Abdullah ishte regjizori, ishte ideatori, por ishte edhe ai që mori peshën maksimale, dhe besoj se në këtë moment edhe me pak modesti, duhet të them që Abdullaj shprehu që ajo vërtetari e organizuar në Tiranë do të duheshin shumë vite që një artist tjetër të arrinte të bënte një të tillë. Jo për nivelin e veprave të mia, por për mënyrën se si u koordinuan, dhe kjo ishte merit e Abdullah Tafës, sepse ai kishte një njohje të gjerë, jo vetëm të artit dhe të organizimit ti në Shqipëri, por në Evropë dhe në Amerikë. Unë, njëkohësisht, duhet të them që produkti i ti i fundit dhe bashkëpunimi im me të ishte i muajit prill të këtij viti, dhe së bashku ne kemi formësuar një projekt i cili është unik, jo vetëm në Shqipëri, dhe që ka të bëjë me idenë e një qendre artistiko-kulturore, dhe që dulli e pagëzoi me arti i natyrës, që është, ose më saktë, ka filluar në vendlindjen time, që tjetë si njëri prej atyre institucioneve që të jetë jo vetëm i veçantë në fushën e artit, por i ndërthurur me historinë, arkeologjinë dhe me pjesën e turizmit. Shumë bukur, kreativ, si gjithmonë, Abdullaj. Ndërkohë, Antet, babain e kemi parë si ligjërues dhe pjesëmarrës e përfaqësues në simpozium si kombëtare ashtu dhe ndërkombëtare. Cilat kanë qenë nderimet, vlerat, medaljet, çmimet që ka marrë Abdullah Tafa? Babi, të më thonë, ka marrë një medalje të artë nga Akademia e Artëve Evropiane me qendër në Bruxelles, dhe një medalje të platinët për sa i përket poezisë së tij. Edhe pse unë, dhe më thënë, nga ana profesionale, mund të quajmë kështu, nuk e njoh shumë mirë babajën, se marrëdhënia jonë ka qenë një tjetër nivel. Pa. Me janë dashur më shumë se 20 vjetë, tani ta kuptoj se kush është babajën me të vërtet. Do duhet prapë kohë.
kupton, duhet akoma më shumë, se sa më shumë, sa më shumë kohë po kalon, aq më shumë jam duke kuptuar, aq më shumë jam duke mësuar. Mua sidomos më kujtohet koha e gjimnazit, kur në adoleshencën time, jemi duke folur për vitet 98. Shkoja në shkollë, zgjohesha mëngjes, ishte ora 7 e mëngjesit, shikoja babain në kuzhinë, i kishe tavolinën plot, e gjithë kuzhina plot me revista, me shkrime, me gazeta. Dhe mua realisht më pestisë, se thëmë, se më zgjuar mëngjes, duhet haj bukë, dhe shkoj në shkollë dhe i njeri që në 7 mëngjesit kishe zënë gjithë kuzhinë. Në regullë, shkoja në shkollë, maroni morët e mësimit, kthesha në shtëpi dhe mund të kishe levizën 1 cm më djatas. Por ishte me orë e me orë e me orë të tëra, duke lexuar, duke shkruar, duke studiuar. Dhe si tha Xhexheliti, ai ka pas një marrëdhënie jo të mirë me publikimin e veprës, sepse ka pas gjithmonë dëshirë të nxjerrë një vepër perfekte. Nuk donte të publikonte një vepër me defekte apo me kështu dhe e donte të përsosur. E donte të përsosur dhe shumicën e jetës së tij mund ta ketë kaluar, unë jam dëshmitar aty se kam jetuar me babin gjithkohon, duke lexuar, duke shkruar dhe e vështirë që një person të investojë aq shumë kohë të jetës së tij në këtë drejtim. Po. Ka qenë një mungesë dëshire Abdullahit kjo për të mos u ekspozuar dhe pak sa i tërhequr nga ekspozimi, apo ka ardhur si... Shiko. Që është tje kohë? Abdullahit, nështë a i shkon për shtatë, a që thot Nietzsche, larg tregut, larg bujës, ndodhin gjërat më dha. Dakord? Po. Ka qëndruar, ka jetuar në kavaj, i mbyllur, mbjetesë e ti ishte vetëm leximi, punimi, studimi. Ne kishim një ditë në javë një orë takimi që zgjasnja 5 orë, na thojnë diku 1.5 orë. Taku të javës tjetër. Pra, sillej informacion dhe merrte informacion më shumë sillej natyrisht. Ishte një person, sikur se thash kërcimi, që krijonte talente, krijonte poet, krijonte piktor, krijo shkollë. Ndryshe nga që bëjnë sot mediat që klonojnë. Shkrimtar, apo jo. Ju dini që në tene po kudo, jo artistët janë më të suksesëm se artistët. Jo shkrimtarët janë më të suksesëm. Abdullahi nështa kishte një postulat që vonë pastaj kam menduar që nështa është i Oscar Wilde-it që thot njerëzit publik janë në shumicën më të madhe njerëz mediokër, që imponohen publikut. Pra, ideja është që nuk kishte interes që të botonte, të shiste librat e ti, të fitonte me librat e ti, sikur se thua është një gjë e tmerrshme që të fitosh me librat, njësoj sikur nxjerrësh fëmijët në punë, të fitosh me punë, diçka e tillë. Por rëndësi ka, thoshte që unë bëj punën. Dhe e fundit, që thoshte vazhdimisht, harronte që thoshte vazhdimisht, thonte asnjë njeri i madh në të gjallë. Të mëdhenj janë gjithë pas vdekjes. Nuk ka, thonte. Mund të jetë në veçori, mund të jetë në anomali, mund të jetë në ekcepcion, dhe në lidhje me këtë nuk kishte ndonjë respekt për Nobelin, sepse Nobeli u jepet të gjallëve, dhe po shohim që Nobeli po shpërdoret, domethënë me djallë dhe gjallëse në mënyrën më të përçudshme. Do të thosha diçka në lidhje me Dullin. Kam parasysh që marrëdhëniet e tij kalonin për masat e Kavajës, për masat e Shqipërisë, por komunikimi i tij vazhdonte dhe deri në kohët e fundit edhe me personalitete të ndryshme të botës, që kishin lidhje me artin, me kulturën, me letërsinë, me pikturën, deri tek shkencat e arkeologjisë, te shkencat e gjuhësisë dhe deri tek ufologjia, nëse mund ta quajm. Unë kam pasur mundësinë të bashkëbizedoj me të tilla tema. Unë duhet të them një gjë që është shumë e vërtetë dhe nuk ka asnjë arsye
të mos jetë e tillë. Abdullah Tafa ishte një magnet shumë i fuqishëm, saqë tërhiqte rreth tij njerëz dhe personalitete. Ai nuk rende, siç ndodh rëndom në çdo qytet të Shqipërisë, si rendin për të shkuar në Tiranë dhe për të kapur apo takuar këdo, por ati i vinin në Kavaj dhe linin takim disa dit apo kohë më përpara, sepse bashkëbizetimi me të, komunikim me të, ishte një dritare madhe. Unë me modesti e them që Abdullah Tafa për mua, si individ dhe si artist, ka qenë, ja kam thënë dhe në takimet e tona të përhershme, që ishte si një udhëheqës shpirtëror, se ne dim që arti është pjesë e shpirtit, nuk është llogari matematike, dhe kështu që duke qenë e tillë, komunikimi jon midis artistësh, por edhe midis piktorit apo skulptorit me studiosin, dhe kështu që për mua ai ka ngelur një udhëheqës shpirtëror. Jo vetëm thjesht në komunikimet rreth artit, por ai më ka bërë që dëshiroj edhe disa si them njohuri të tjera të jetës, sepse njerëzit nuk mjaftohen me një dashuri, thonë. Dhe kështu që ai më ka futur dëshirën për të studiuar rreth gjuhës shqipe, gjuhës pelazgëve, dëshirën për të njohur historinë e të parëve, dëshirën për të ditur më shumë rreth jashtëkohësorëve, për botët paralele, për komunikimin që kanë ato midis tyre, por dhe ndikimin që këto njohurinë kanë të bëjnë me artin tim. Sepse thashë që arti është pjesë e shpirtit, dhe që nuk bëhet duke e paraplanifikuar, është një spontanitet, dhe këtë spontanitet do ta vesh në shfrytëzim duke pasur parasysh një diagram shumë më të gjerë. Këtë merit unë ja dedikoj Abdullah Tafës. Po, shumë bukur. Ndërkohë, andet në një bashkëbisedim me ikunën motrën tuaj, më ka ngelur në mend diçka kur tha që qenë ka e thënë që njerëzit e mëdhenj të ngelen të tillë ndoshta pas vdekjes me veprat që do të shkruajnë për to. Mendoni që do të ndodhë që mbase një botim rreth jetës, veprës babait tuaj, për atë çka çfarë ai ishte, do të arrini të realizoni ndoshta edhe me miqtë e tij për ta plotësuar siç duhet figurën e Abdullahit. Siç e tha Xhaxhalitin në fillim të misionit, pasuria vërtet është e gjitha tek dhoma e papit. Ajo është ende paprekur, për ne ai nuk është ndarë kurrë nga ne. Dhe kjo është një nga arsyet pse ajo dhomë është si që ka lënë për herë të fundit. Do të hysh aty brenda që të kuptosh se sa e vogël dhe sa e madhe është bota e tij. Mund ta them që ka me qindra bloqe, shënime, në fleta A4, a i shkruan të idet, mendimet, analizat, në qëfar do dhe gjëhe që mund shkruan të. Gjente të letër, blok, vazhdojnë të shënon të. Por kishë edhe kodet e ti. Sepse shpesh herë jam përpjekur të digitalizoj bashkë me babin veprën e ti. Dhe është jam gjendër realisht i magnitur ku shikoj që për një artikull, babi hape 3-4 bloke, dhe thonë të këtu është analizuar kjo pjesë, këtu është analizuar kjo pjesë, pjesa tjetër është këtu, dhe kur lexoj artikullin, unë duke qenë që interesat e mia kisha totalisht të fokusuara në një tjetër drejtim, dhe jo në fushën e poezisë, e letërsisë, dhe po dhe kisha shumë të vështirë që ta kuptoj atë gju, që për mua ishte para koshme dhe më dukte një shqipe shumë e thellë, dhe më donte të kohë që ta lexoj, dhe ndoshta akoma se kam kuptuar, pa, kuptimin e vërtet atyre fjalëve. Planet janë dhe dëshira e madhe është që të nxjerrim aty, ka jo vetëm 1, 2, 3, aty ka 10 vepra. Thjesht duhet të shifrojmë kodin se si babi ka shkruar ato dhe se si ai kishte dëshirë që një vepër të dilte. Babai ndërkohë ka shkruar për Ibrahim Kodrën, Kodra një univers, Krantja ave muzikus, një tjetër vepër, do me thënë, një tjetër La Place de la Concorde. La Place de la Concorde, edhe kjo një libër me poezi, dhe kjo një libër me poezi, apo jo? Poezi edhe tjera. Edhe të tjera, proza dhe të tjera. Ditare, shënime. Po.
Edhe zoti Alit, dini ju për vlerësimet që ka marrë Abdullahi ndërkohë për veprat që ka patur? Flas këtu më shumë ndërkombëtarisht siç e tha ndeti edhe në një çmim në Vermenjë, duket në Belgjikë, po. U them që ndërkombëtarisht Abdullah Tafa ka qenë më shumë i angazhuar me pikturë. Po. Sepse ai ishte arsyeja që u gjend në Zvicër, përveç tjerash, përveç situatës politike. Edhe të bësh një libër për kodrën, që konsiderohet një ndër 20 poetët piktore më të mëdhej të shekullit të kaluar, do të thotë që dhe libri ka. Libri është një kulturologji, studim i thellë për pikturën moderne dhe postmoderne. Kështu që vetë libri, besoj bjem dakord me shkëlqimin, është një manual kulturor për këtë. Unë e njoh pikturën moderne nga libri i Abdullahit, nga Kodra një univers. Çfarë mendoj se duhet bërë? Kodra është botuar në vite kur Shqipëria akoma s'ishte marrë veten, domethënë për ndaj artit. Ato që i kanë marrë kanë qenë pa kopje apo jo? Ato që i kanë marrë janë befasuar, kanë shtangur dhe kaq. Nuk besoj se ka dikush që është marrë gjërësisht me këtë libër, se ka dhe arsye tjetër, nuk mund merret. Duhet të jesh një specialist goxhaj më i njohës integral i artit pikturës moderne edhe më tej, nuk mund merret. Por unë mendoj që shërbimi i parë që mund bëhet, dhe ajkuna e ka këtë mendim, kodra të përkthehet në gjuhën angleze. Duhet ta njohë bota, gjuha angleze është ka si përfaqen gjeografi më të madhe në botë, ajkuna e bën këtë punë për këtë gjuhën angleze duke heqë ca pjesë janë të kaluara, si për shembull çështja e Kosovës. Është e kaluara, ka një aspirat. Nuk është aktuale, po. Është aktuale. Mendoj që duhet ky është hapi i parë i botimit në gjuhën angleze ose në gjuhë tjera. Pastaj dal nga dal veprat që janë ande duhet të përkthehen. Ai ka marrë një medal platini me një poezi. Apo jo. Veprat që janë duhet përkthehen. Në me një poezi që nuk e mande si më të mirë. E të mendosh ishin 250. Po kështu mod, asë jo se merë me më të mirë. Në po jo. Aty janë 120 poezi, mund të bëhet një tut poetike që i qëndronë kohës, do më thonë, jashtë zakonisht mirë. E dyta, çështja e, si thush, hapjes e dhomës të sarit, po themi kështu, që është shpinë të uaj. Mund t'jë dhe gjithiu, po besoj që shumica është aty. Mund t'ke dhe tjerë bloqe shënimesh, t'jesh i bindur, shumica është aty, urdo. Jo, dhe shëtë thosha, praj sa kam informacion që te ka jo dhomës ku dulli punonte, nuk është vetëm dulli. Ati është një pjesë shumë e rëndësishme e historisë dhe kulturës, jo vetëm Shqipërisë. Dulli është marrë me shumë personazhe dhe personalitete, jo vetëm të letërsisë, jo vetëm të artit, por edhe të fushave të tjera, dhe unë jam i bindur për të fakt, për mua nuk do të mjaftonin 68 vjetë, aq sa jetoi dulli, për të arritur të zbulojmë se çfarë ka arritur ai njeri të mbledh, të propunoj dhe të sjell. Jam gjithmonë në dilemën e faktit që a do gjej dot andeti, së bashku me familjarët e tjerë, por edhe me miqtë dhe shokët, kodet e duhura për deshifruar mesazhet, për të deshifruar atë çfarë ai ka shkruar në funksion të kulturës kombëtare. Për mua dulli ishte një patriot, ishte një, për mua ishte elitar, sepse që të merresh edhe me studimin e artit modern, postmodern, do të thotë që të kesh parametrat superiore, siperore, sepse i tillë është arti abstrakt dhe arti modern. Ne dëgjojmë shpeshherë në mediat e Tiranës që kritik të cilët janë të vetë shpallur, apo janë të vetmit, apo ata ndodhen, mund të flasin për veprat të realizmit socialist, apo për gjëra që kanë bëjnë me artin realist, dhe aty nuk i gjindot fjalët e duhura për ta bërë atë vepër për balë shikuesit interesante, apo për ta bërë me jetë, dhe me dullin ndodhë dhe kretin e kundërta, që me një vepër e cila ishte pothuajse pa deshifrueshme nga ana vizuale, të bënde interpretimin dhe të bënde që ti ta dëshiroje atë vepër dhe të bënde që të lundroje brenda saj.
sepse të tilla vepra duan artist të mëdhenj, duan studios të mëdhenj që kanë një background dhe për masa jo jashtë normales, sepse njerëz normal bëjnë gjëra të zakonshme. Këto hyn tek jashtë zakonshme. Pra, një njeri I tillë duhet të di dhe të ketë informacion dhe kulturë, por ai nuk ishte I tillë, ishte studiues I shumë prej shkencave të cilat sot në mediat tona janë publike, dhe plus edhe studimeve të mëdha, plus edhe kontakteve që kishte me organizata dhe me institute, dhe unë duhet të përmend një gjë që mbase edhe andeti e di, por edhe profesori mund ta di, që dulli kohët e fundit ishte I ftuar në Amerikë nga institut për studime pelazgjike dhe kjo ftesë ishte personale. Do thotë, jo e varur nga institucionet shtetërore, se po të ishte pra ata, do kishin çuar një tjetër që do dukush atje do nxitë gjoksin, dulli nuk ishte ata. Do shkonte si përfaqësuesi I Shqipërisë, por se dulli do shkonte në akademik. Ishte I ftuar, I përzgjedhur për të marrë pjesë në këto seanca studimore shkencore, të cilat ishin të përmasave madhore, sepse Amerikanë në përgjithësi, si shmë thoshtë ai, nuk I bëjnë gjërat sot për nesër, po I bëjnë për perspektivën. Shumë më përpara se sa ato do duhet të arrim suksesi. Po. Dhe kështu që për mua ky parametër jo të gjithë din dhe ky fakt më bën që të them po dulli ka shumë gjëra brenda tek ajo dhomës që nuk I përkasin vetëm atij. As familjes. Pra do t'i them andetit, t'jet I vetëdijshëm, sepse aty nuk është një thesar me monedha të arta, por është një thesar I përmasave të tjera që smatet me monedha, as me kartë monedha, as me bryzulik, kështu që ti je I vetëdijshëm për të fakt dhe shpresoj që të gjesh kodet e duhura dhe të gjejmë kodet e duhura për të arritur të bëjmë atë që duhet bërë për një personalitet të tillë. Pra ne sot nuk flasim për një personazh. Po. Ne flasim për një personalitet. Që kalon për masat kontare. Unë duhet I përgjizoj ju si televizion, sepse sot me të emision keni marrë për masa kontare dhe ndërkontare. Po bëni emisionin e parë për një personalitet. Ai nuk po të ishe gjallë, nuk do të pranonte. Ishte shumë modest dhe modestia e tij I kalon dhe për masat normales. E konfirmoj këtë qësë. Do t'ju të një detaj që ka lidhë me një pjesë të rëndësishme të togave shqiptare në 28 udhjetor djali Visazhidit I Gjorgj Kuldiq kemi qenë bashk po bashk bashk po kemi takuar Abdullah në Varreza është hera parë që tham Abdullah gjithë jam I kam thënë tut po për respekt edhe të emisionit edhe kemi qëndruar sa kohë sepse shkuam pak para ishte I dhimbje e madhe ishte ditë e ftohtë apo jo ja, Visazhin kishim mik vjetë që nga kohë e studentë liku, dinda nga Shkodra, plinë në dhomën tonë. Kishim debate, natyrisht, kështu. E kishim I blesim shumë madhë pra të mdojnë, natyrisht, dhe për mu. Edhe, vjen Agim Vinca. Agim Vinca është nga personalitetet e rëndësishme të kulturës në Kosovë dhe Maqedoni, është poet, është personalitet, edhe në takonë. Unë nuk ishte takuar, më foli me emër. Pastaj I tha Abdullah si e tha. E pyeti se kishim kohë, shkëlqim gjë e gjatë. Çfarë po bën, si po ndihesh, si është Adia, si janë fëmia, çaj të bëhet tash ti në momentin s'ke dal fare nga Kosova se shkon te Kosova natyrisht. Patjetër, po. Edhe kam qenë bashkë me Enver Kushin, që ose njëti, edhe Yudh Xhaferi. Masi unë damë, a ishte bashkë me grunë, do ikte në Kosovë për vitën e ri, kërkoj lejë që përshëndetet pak pare, sepse ishte një miki Visarit, Agim Vinca, dhjetë që është një miki ti. Edhe ne, dulli e shoqëroj pak, a bërë I përshtypje, tre metë në kështu të më thënë. A I loj interesimi në detaje, ishte një vlerësim, I ma. Da? Kemi qenë bashkë, në është ta burë largove, ishim bashkë. Blesim edhe duke, I ka I duke thënë, Abdullah, na dilta, se është u bo kopa dalë. Pa. Dulli ishte etik, dhe më thënë, I përpikt, dashamirës, një human
i paparë, të mendoj gjitha dia si mjegu më manë, ka përfitur shumë, natyrisht. Profitimi ishë ndërsjelë të. Ishte një... Vdekja Abdullajit i gjetit pa përgatitur edhe shumë miq të ti, po kështu edhe personazhet të cilët e kanë njohur, apo e kanë takuar në jetë, ndaj pas ndarjes ti nga jeta parakoshme, le të themi dhe shumë të shpejt, kanë shkruar për të në lidhje me cilësitë që ka pasur Abdullaj, ndërkohë familja juaj ka patur një takim edhe me shkrimtarin e mirënjohur Ismail Kadare, apo jo? Po. Dhe cilat kanë qenë mesazhet që janë përcjell për Abdullaj në këtë takim andet? Unë nuk kam qenë një pranishëm po. Në të takim, por njohjet e tyre datonin shumë koma për para. Në vitin 75. Qoftë më kohë. Do të thonë, misorin, kuptimin e kafenes, jo them unë, e gjirove në rrugë, bënde përshtypje se gjithë kohën fiste Abdullaj, më pak fiste Kadare, ishte abiqme. Ishte një keqardhje madhe, si që mu përcol nga zonja Abdullaj. Edhe e vësën e asmase. Nështë Ismail ishte pak i vështirë për të komunikuar, për të bërë blersime publike. Spo them të që ka i problem në blersimin e personaliteteve. Abdullaj në vësën e asmase. Nuk po them epitetimet. Edhe më bjen mirë që bas kësaj që kanë. E ka marrë vesh, domethënë, edhe ka kërku bëj tani në familjen. Po. E vlerësonte sikurse po vlerësojmë këtu ose si e vlerësojnë shumë tjerë që kanë njohur shkrimtim. Vërtet kështu. Vërtet. Zoti Alit, mendoni që në filozofinë e jetës së Abdullajit aq më shumë ne e shikojmë edhe në të gjithë veprat që ai ka shkruar, ka patur edhe një le të themi një parandjenjë ose një përshkrim të fundit të jetës. Ju duket kështu? Atëherë. Çdo krijus ndryshon nga jo krijuesi, sepse kufiri midis jetës dhe vdekjes është lehtësisht i kapërcyeshëm. Krijuesi kalon nga vdekja, vjen te jeta, jo krijuesi po kaloi atë, nuk thet. Pra, vdekja është një koncept, është një nocion, do të thënë, i paqen, është një vijë imagjinare. Kështu që unë mendoj që krijuesit e vërtet din ka shkrimtar, do të thënë që janë marrë gjithkohon me këtë punë, për shembull, romani Gogolit, Shpirtat e Dekura, është një botë dekurish. Së përshkojmë të ferri, që ka paraqitur dekut si njerëz gjallë. Pra, për shkrimtarin nuk është problem kjo vindarë, se shkon dhe vjen, dhe pastaj ka një shkuar që është pjesa fizike, po si shkrimtar nuk është problem. Abdullaj ka një poezi që quhet Mali i Robit. Mali i Robit, pra, është një vend gjeografik afër Kavajës, që do thotë Mali i Slavit. Poezia ka një tri vargësh. Unë quhem Abdul Ustafus, pra e bën latinisht, apo ja, lindur në vitin X, jetuar në vitin në Y, e vdekur në Z. Pra, sikur se s'ka dhëna për lindjen, s'ka dhëna për vdekjen. Po më poshto, koncepti është ky. Thotë Mali nuk mund të, mali thot, është i madh edhe ka një avantazh që mund të bëhet në shkallë zvoglimi. Mund zvoglohet, si zvoglohet territori në një harë. Kurse e keqja, pra pjesa e robit, nuk ka shkallë zvoglimi. Kjo është thelbi. Pra e mira, e madhja, ka, duke qenë se është e madhe, nuk perceptohet, hidhet hartë në një shkallë zvoglimi. E keqja nuk ka shkallë zvoglimi. Robëria nuk ka shkallë zvoglimi. Prandaj thot, miq o miq. Dëdhëmli dy pikalot, kur unë të jem në varë. Shikojnë me kujtës është një poezi që nuk është qështje parandjeje. Unë kam shkuar për vdekjen, Nazmi Roli ka një poezi, vetëm vdekja është e përsosër. Apo jo, ajo është e përsosër, është për te, nuk ka, s'ka limite për te vdekjes. Por nuk është qështje parandjeje. A, ka një, më falë, ka një kapitull në librin Place de la Concorde. Ars longa, që vjen pastaj shpreha latine vita brevis. Do më thonë, arti është i gjatë, jetë është e shkurtër. Por, e çuditshme më është që titulli i kapitullit poetik është Ars longa. Pra, arti është i gjatë. Kështu që jetë asë mjëto. Edhe, tjerë që kanë jetuar 100 vjetë, pra, pësë mjëto një jetë për shkruar. Për shkruar. Kështu që letësia transmetohet breza të çmte, s'mund të jetë një akt i vetëm individual, është një akt
kolektiv botror. Fondet. Ai nuk vuante nga kompleksi i ndarjes me Eva. Dhe nuk besoj që ka pandje. Ai thjesht nuk e kishte këtë kompleks. Ai mendonte që njeriu vazhdon në përjetësi dhe kur e kanë pyetur, i kanë thënë atë kanë gjel ku ka qenë pak i smur. Nuk të kanë gjel pak pishman që e marë me gjysmën e botës dhe ke lënë veprën tënde të pabotuar. Nuk tha jo. E thash si jo. Nuk tha, unë se kam veprën e pabotuar, tha veprë ime është e gjithë aty. Edhe drejtoj me gishtat dhe tha, do jesh ti dhe i kuma që... Do të realizoni në pak fjallë është. Ju shpresë shumë njës dhe figurës Abdullah Tafo, si që përkufizuat ju këti personaliteti, do t'ju mungoj? Që është e vërteta, unë ndjeva mungesën e tij, ndjeva që në momentin kur më telefonuan që ishte pa qef, ai njeri në mënyrë shumë çuditshme depërtonte tek njerëzit, te artistët. Dhe kështu ka depërtuar edhe kon thellësisht në qenien time. Pra një pjesë e tij është tek unë. Profesori e tha para pak minutash që Abdullah Tafa kishte miq të shumt dhe kur uleshin për një kafe iknin 5 orë. Dhe të mendosh që në 5 orë ngrihesh dhe thua për ç'a bëm dhe çfarë folëm. Në më për një tjetër që s'është në atë biseda apo në të tryezë, thotë këta si janë mirë. Do të thonë nuk përbëjnë që si gjë interesante. Por, në vetë vetë ato biseda ishin pafundme për kulturën e gjerë që gëzon të ky personalitet, për ato energji që na derthe me shumicë, me ato ide, me ato, si ta them, objektivat e reja që na përcaktonte, na ndimonte, na frymëzonte. Dhe në bisedën e fundit që kam bërë me të në 14 prill të këtij viti, ishte biseda e fundit dhe takimi i fundit që kemi bërë së bashku, ndonjë pothuajse kaq orë, ai vinte pas një gripi të gjatë që pas sipas rezultateve të fundit nuk ishte një grip, por ishte më shumë. Dhe besoj që në atë bisedë, sikur edhe Zoti, sepse shpeshherë ne jemi qenë ai të vogla sa që nuk majmë dot për masa apo staturë që të para planifikojmë gjithçka. Zoti besoi më bëri takimin në fundin e të, por në atë bisedë ne kemi folur për shumë gjëra të cilat nuk janë pas një viti, pas dy, por janë edhe mbas 30-40 vjetësh. Nuk e di pse ndodhen këto gjëra, por janë ca gjëra që nuk varen shumë nga ne njerëzit e vdekshëm, por janë të hyrje të sistemeve të tjera të cilat Abdullah i besonte. Ai kuptonte shumë mirë botë paralele, dinte, i shpjegonte ato. Dhe në komunikimet që bënde me artistë dhe me njerëz, ai dinte, ndoshta kishte atë aftësinë për të depërtuar, por për ta njohur personazhin, për të kuptuar ku ai e kishte atë kodin e vet dhe mund të them që Abdullah Tafa më ka gjetur kodet, të cilat arriti ti vinte në lëvizje. Kodet e mia. Po. Shpresoj të ketë gjetur dhe kodet e tjerëve që tu ketë shërbyer. Po. Pra, me pak fjalë unë do të them që Abdullah Tafa jeton midis nesh, jo vetëm në trojet e Shqipërisë sotme, po trojet e Shqipërisë etnike, jo vetëm në to troje, por edhe në arenën ndërkombëtare, në komunikimet që ka pasur me artistë dhe personalitete botërore, dhe që vepra e tij është ajo që do të bëjë që Abdullah Tafa pas asaj heshtje kaqvjeçare që me modesti është larguar publikimit apo botimeve, besoj se tani do flasin të tjerë për Abdullah Tafën. Ai ka folur për shumë personazhe dhe personalitete, tashmë ka ardhur koha kur t'i kthejnë borxhin. Po. Faleminderit zoti Shkëlqim. Ju si mendoni zoti Alit? Ju e thatë që me ikjen e Abdullahit një pjesë pak a shumë e juaja sikur nuk ecën, sikur nuk është më. Kë mungesë do ndjehet? Unë mund kaloj edhe në tonë fatale. Unë them që nuk do ta ndesh më
modelin e tij. Gjithë atje. Këtë e kam, si tu shë kam, po e parëgjukoj, nuk besoj të takoj Abdullah Tafën, modelin e tij mësa. Humbja natyrisht është e madhe, deri në kufitet pabesueshme. Unë kam pas dhe njerëz të afërt që kam vdekur, por me kalimin e kohës secili ka zënë vend në vet. Kurse kontaktet me Abdullahin janë përhershme. Është një gjë që flet vazhdimisht në vesh, një zë, një model, një shkollë shëtitëse, një akademi që lëvizte nga Kavaja, në Durrës, në Fier, në Kosovë, Gjetiu, edhe pjesë e kësaj shkolle janë shumë njerëz. Një pjesë e kanë deklaruar, një pjesë se dinë, domethënë, një shkollë e rëndësishme. Unë them që sidomos në krimtarinë letrare, Abdullah Tafa është në një shumicë librash bashkautor. Bile më shumë se kaq. Po ishte modest, si ç'është modest çdo fisnik. Fisniku i letrave shqiptare. Ishte ai. Shumë e bukur. Dhe në fakt të ndëruar të rishikues, të flasësh për këtë personalitet, për Abdullah Tafën, nuk do të mjafton të një emision, miqtë e tij e njohin shumë mirë. Do donin të flisnin shumë në fakt, por ka që janë minuta që na ofron edhe emisioni televiziv që ne transmetojmë. Zoti Alit, ishte shumë kënaqësi që morëm për jush të gjithë mendimet që kishit për zotin Abdullah Tafa dhe për mua personalisht. Një pjesë. Ishte shumë kënaqësi. Faleminderit që na ftove. Andet, faleminderit që ishit në këtë emision dhe ndam diçka në lidhje me babain tuaj për sa i përket jetës dhe veprës tij. Faleminderit që mundsuat. Zoti Shkëlqim, shumë faleminderit për pranimin tuaj në këtë emision. Faleminderit ju. Kështu pra të nderuar të rishikues, kemi ardhur në fund të këtij emisioni, folëm për Abdullah Tafën, nuk tham gjithçka, por tham shumë çka. Faleminderit që na ndoqët bashkë me u pafshim.